si do dobsohesh me spirulina. Je mbi pesh, ke provuar 100 dieta dhe pa rezultat. Ke dëgjuar për këtë super ushqim dhe do të mësosh se si ta përdorosh atë si pjesë të një diete të shëndetshme. Suplementet mund të luajnë një rol të madh në humbjen e peshës. Spirulina mund të ndihmojë në humbje peshe kur përdoret si pjesë e një diete të shëndetshme. Kur vjen puna tek humbja e peshës, një suplement natyror është alternativa më e sigurt për humbjen e atyre kilogramëve shtesë në trupin tënd. Për ata që kërkojnë të shmangin suplementet kimik të humbjes së peshës, të cilat mund të shkaktojnë dëme në valvulat e zemrës, një suplement natyral është zgjidhja më e mirë. Shumica e suplementeve mund të ndihmojnë në uljen e peshës natyrisht pa dëmtuar shëndetin tënd të përgjithshëm. Ato sigurojnë nxitës të metabolizmit natyror, që rrisin djegjen e kalorive shtesë nga trupi. Kur konsumojmë ushqim, trupi thith ushqyes thelbësor në të dhe i ruan ato në formën e ndyrës për rezervat e arshme të energjisë të trupit. Nëse nuk i përdorim këto rezerva, ato kryohen vazhdimisht dhe përfundojnë me më shumë ndyrë, se në fakt ne kemi nevoj. Trupi konverton në ndyrën nga dalë në energji. Aqë më pak aktivitet kemi, aqë me nga dalë shumë është procesi. Kështu punojnë suplementet në drejtim të rritjes energjis ton. Suplementet e humbjes së peshës e lëshojnë energjinë e rezervuar dhe fillojnë të djegin në ndyrën shumë shpejt. Një suplement i tillë natyror i provuar që sjell rezultate të shëndetshme në mënyrë të mahnitshme është spirulina. Pse është spirulina kaq popullore? Ajo është një alge errët, blu jeshile që rritet natyrshëm në liqenet alkaline të lehta të Japonisë shteteve të bashkuara të Amerikës, Greqisë dhe Indis. Spirulina është nga bimët më të vjetra në tokë dhe kur prodhohet si një shtojc, mund të merret ose si tablet ose në formë pluhuri. Spirulina në fakt është një algë që ka fituar popularitet si zgjidhja aktuale për humbje peshe. Ajo konsiderohet si ushqim i plot, pasi ka një përmbajtje të lartë të proteinave dhe shumë lëndë ushqyese të tjera. Ajo gjithashtu përmban përqindje të larta beta-karoten, që insulon trupin kunder sëmundjeve mundjeve degeneruese. Një doze regull spirulina e marrë një orë për para mëngjesit do të bëjë që të ndihenim jaftë të ngopur. Spirulina është një burimi pasur proteinasht dhe përmban shumë proteina se sa mishi dhe soja. Me një dietë shumë të pasur me proteina, do të ndiheni më të plotë për një kohë më të gjatë. Ushqimet me indeks të ulët glicemie janë ato që do të marrin një kohë më të gjatë për t'u tretur, duke ju përmbajtur nga tundimet për ushqime të shishme dhe me sheqer të lartë. Kjo është në të vërtetë ajo që bën spirulina. Spirulina përfshin një sasi të lartë të vitaminave dhe mineraleve esenciale që nevojiten për shëndetin e mirë. Është gjithashtu një burim kryesor i acideve thelbësore omega 3, yndyrore, që nxisin funksionin e trurit. Spirulina ndihmon të japësh trurit një nxitje të natyrshme, ndërsa mban një dietë të shëndetshme dhe programin e stërvitjes, ndërsa mban një dietë të shëndetshme dhe programin e stërvitjes dhe i siguron trupit tënd ato që i nevojitet. Nuk ka një burim tjetër natyral të ushqyesve si spirulina me të gjitha përfitimet shëndetësore që ofron. Nëse doni të humbisni kilogram shtesë ose thjesht dëshironi të furnizoni trupin tuaj me të gjitha vitaminat dhe lëndët ushqyese të nevojshme, spirulina do t'ju çojë në rrugën e shpejtë drejt një shëndeti më të mirë. Kalorit në spirulina. Spirulina përmban një sasi të ulët të kalorive, duke furnizuar me vetëm 3.9 kalori për gram proteina në krasim me mishin e vici që përmban 65 kalori për gram të proteinave. Një tablet standart 500 gram spirulina përmban vetëm 2 kalori. Konsumimi i këtij suplementi ju jep një pjesë të mirë të nevojave tuaja të, të përditshme ushqyese pa rritur numrin e kalorive. Fakti që spirulina ka një përqendrim të lartë lëndësh ushqyese e bën atë një lehtësuese të mirë të uris dhe e mban sistemin e trupit në procesim. Kur trupi ndihet i uritur, është në të vërtetë trupi juaj i angazhuar në një mision për të përmbushur nevojat e tij ushqyese. Kur hani ushqim me cilësi të ulët, Truri shkarkon oreksin për të provuar dhe për të marrë ato që ka nevojë. Spirulina do të rrisë koncentrimin e lëndëve ushqyese në trup dhe për rjedhoj do të zvogloj dëshirat dhe urinë. Përdorimi i spirulinës për humbje peshe. Shumica e individëve që mbështeten në spirulina për humbje peshe marrin pilulën spirulina ose pluhur një orë para se të konsumojnë ushqim. Nivelet e larta të proteinave në spirulina ngadalsojnë procesin e tretjes, duke lehtësuar oreksin dhe duke ju bërë të ndiheni më pak të uritur. Përdorimi i suplementit të duhur natyral do t'ju sjellë shumë përfitime dhe spirulina mund t'ju ndihmojë të humbisni peshë shumë shpejt, pa pasur nevojë të ndiqni ndonjë dietë të caktuar. Gjithashtu rregullon nivelin e insulinës së gjakut dhe të glukozës, nxit metabolizmin e trupit pa ju lënë të uritur dhe ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut duke normalizuar tensionin e gjakut. Ajo gjithashtu mund të ndihmojë në parandalimin e çrregullimeve të, të zemrës. Kur filloni të humbisni peshë në një mënyrë jo të shëndetshme, zakonisht kjo tregonit kryesisht në fytyrën tuaj. Çdo humbje peshe që arrini përmes spirulina do të jetë e barabartë dhe e dinjitoze. Kjo do të thotë që nuk do të bëheni dobët, duke qenë se përbërja e lartë e ushqyesve në suplement mbështet edhe rritjen e muskujve. Kjo jo vetëm që ju bën të dukeni mirë, por gjithashtu ju bën të ndiheni mirë. Spirulina thith yndyrën nga ushqimi që ju merrni, ato që sistemi i trupit tuaj përpiqet të nxjerr. Duke pasur kontroll mbi oreksin tuaj, do të thotë që ju nuk do të hani më shumë se çfarë keni në të vërtetë nevojë. Ushqimi që ju merrni do të filtrohet nga suplementi dhe sistemi i trupit tuaj do të thith vetëm atë që është thelbësore.